Për protestuesit e sigurisht për të goditur spakun, është e udhës që të bëhet edhe një qartësi për publikun pas një seance që, siç e thashë edhe dje, siç edhe juve e pat, ishte e gjitha në errësirë, ku askush nuk mori vesh se cili ishte versioni që u miratua nga amnistia, cilat ishin amendamentet, përveç amendamentet e tona, cilat ishin të qarta, dhe kanë qenë të qarta që në momentin më të parë. Besoj që është e qartë për këdo, ajo se çfarë ndodhi dje. Me atë akt, me atë marrëveshje në fakt, të bërë mes dy palëve në parlament, u arritën disa qëllime. Së pari ishte qëllimi për të amnistuar drejtorët e korruptuar të qeverisë Rama e të bashkisë Veliaj apo të çdo lloj bashkie tjetër të Partisë Socialiste. Me ndërhyrjen e amnistisë, me anë të së cilës u la të lirë që të përfitonin me një vit e gjysë apo dy vjet gratë, një vit e gjysë burrat, u krijua hapësira që drejtor, strukturat të larta të administratës së kësaj qeverie apo të bashkisë të mund të përfitojnë dhe të dalin nga burgu. Kjo ishte e para. Së dyti, u la në mëshirë të fatit protestuesit. Protestues që janë qytetarë të këtij vendi, të thirrur po nga Partia Demokratike, të thirrur nga shoqëria civile, të cilët kanë dalë në protesta, sigurisht kundër kësaj pjese tjetër të korruptuar qeverisë për kërkuar drejtat e tyre. Dje, se po bëj të qartë, dje, me aktin e amnistisë, nuk përfitojnë protestuesit. Ata vazhdojnë të enden prokurorive, gjykatave, vazhdojnë të jenë enden në thundrën e represionit policor të kësaj qeverie. Dhe i treti, synim, dhe ky ishte synimi më i madh i marrëveshjes së djeshme, ishte goditja e spakut. Atmosfera e cila ka vazhjetuar gjatë saj kohe për sulme, herë sporadike, herë të sinkronizuar, për të goditur BKH-n, siç kryeministri Rama ka bërë, për të krijuar një komision të posaçëm për ta kontrolluar, për të krijuar komisione paralele në parlament. Dje arriti kulmi ku me një akt ligjor, produkti i spakut dhe GKK-s, spakut dhe gjykatës kundër korrupsionit, u godit. Në momentin më të vështirë për spakun. Po dje, në raportimin që drejtuesi i spakut bëri, lëshoi sinjale të rëndësishme ndihme. Referoj që 40% ka rënë numri i referimeve, i kallëzimeve nga organet shtetërore drejt spakut. Referoj që kanë mangësi shqiptarësh, pra burime shqinzore, dhe tyrkë e KLP-s. Referoj që nuk bashkëpunon dot me policinë e shtetit, sepse segmentet caktuara të policisë së shtetit janë të zhytur në krimin organizuar dhe ata nuk i besojnë dot. Pra shifni që të gjitha këto sinjale kanë krijuar një blokadë, një izolim, një shpallje lufte ndaj spakut. Parlamenti dje nuk bëri gjë tjetër veçse dha dhe ai porcionin e luftës kundër spakut, duke dekurajuar në këtë mënyrë hetuesit e BKH-s, prokurorët e spakut dhe gjyqtarët e gjykatës në punën e tyre. Kjo pra është ajo se çfarë është e vërteta e asaj se çfarë natën filloi e natën mbaroi, larg transparencës së publikut, larg syve të publikut, një marrëveshje ogurzez. Dje u thanë edhe të pavërteta.
U than pavërteta lidhur me faktin që protestuesit përfitojnë. Unë e bëra të qartë dje, jam sot këtu edhe me zotin Murrizi, që ka qenë avokati historik i të gjithë protestuesve tanë, të paktën nga 2018 e këndej, çdo protestues i përndjekur nga policia, i hetuar nga prokuroria, i dënuar nga gjykata, ka pasur si avokat vetin zotin Murrizi dhe ka qenë një detyrim në fakt, një detyrim politik, po e po, i Partisë Demokratike, por dhe njerëzor, yni që atyre njerëzve të ndodhemi në ditë të keqe. Dhe jo t'i keq përdorim, në fakt. Në fakt, si s'po keq përdorim tani, me erdhi vendi, si s'po keq përdorim tani në një protest para bashkisë. Me këtu do t'imin sinqert. Falni, si. Dje, u amnistuan drejtorët e bashkisë, dhe u ndërshkuan protestuesit, dhe sot thirren protestuesit para bashkisë. Po pikërisht kjo është tallja më e madhe. E ky është ndoshta fyti më i madh dhe më i hidhur i asaj marrëveshje. Kjo është tallja që bëhet historikisht, që është bërë me protestuesit. Ky është produkti i marrëveshjes. Megjithatë, për të bërë dritë, po jap fjalën zotit Murrizi për dhënë disa statistika i kanë ndjekur ai në vetë parë, lidhur me sa është numri në vite i protestuesve, akuzat për katse që ka pasur, që rëndojnë mbi ta, dhe për faktin që asnjë nga akuzat gjasën e të miratuar dje në amnistin nuk prek protestuesit të proceduar ndër vite. Tani? Si një nga avokatët, që kemi përfaqësuar. Si një nga avokatët që kemi përfaqësuar protestuesit ndër vite,